Pas balonave të Donaldit reagon Alban Ramosaj. Luaneshës nuk kanë ç'ti bëjnë. Ditën e djeshme, Donaldi ka marrë tre balona surprizë, ku njëra prej tyre i kujtonte ditë lindjen e Borës. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa Beatrixi dhe Donaldi post qaroheshin, Albani ka postuar këtë fragment në story dhe përbri shkruan: "Nuk para postojmë bi këtë temë, në fakt se kam bërë kur më parë, por e ndjeta bëj këtë herë. Ju kujtohet kur vizatove Trixën dhe thash që Trixta i e shombull për mirësin, qëndrimin e tjerë e tjerë. Këtu shihni një nga ato momentet. Jo rallëherë është provokuar nga jashtë dhe këtu reflektohet pjekuria e saj. Që gocat e dashura të shoqërisë tonë duhet ta marrin për shembull, se na mbytën sjelljet toksike e plot gjëra të tjera që s'po ju futen më gjatë. Kam dërmend të shijoj këtë pamje këtu, ku jam. Jam krenare për ty, Trix. Luaneshës s'kan ç'ti bëjnë, mbetet në fron."